how serious that concern is, actually. Yeah. About the fact that it's interrupted people's cycles and things. Yeah, they advise to get vaccinated now when you're pregnant or want to get pregnant. I know people who are pregnant who've been vaccinated while they're pregnant. Exactly. Yeah. Yeah, it seems to be better. The risk. I mean, it's a balancing of risks, like so many things, right? True. Yeah. Yeah. I'm just making some notes about what I'm going to say. I'm jumping from one webinar to another. I just saw a notification that this webinar is live streamed or something. Are we already live? Well, if we are, everybody get vaccinated, okay? Yeah. You're listening out there. I've been vaccinated. I'm fine. Look at me. Let's see. Spread it in Spain. People are great because it's people. The idea is you're not vaccinated for yourself. You're doing it for other people, and so that's. I think you are muted. I don't know if you did it yourself or. I think they want me to be quiet. Yeah. Oh, we are live on Facebook. That's what the. Hello, everyone. We will start with the following session now. Dear esteemed panelists, dear participants joining us virtually, I welcome you to the third session within the God Data International Conference, striving to increase the level of openness and good governance across countries. This session is supported through the Initiative for Open and Good Governance project, implemented by Open Data Kosovo and East-West Management Institute, supported by the Embassy of Kingdom of the Netherlands in Kosovo. Many initiatives have risen to promote transparency, accountability, and citizen participation, which in turn has resulted in various countries to recognize the importance of open governance. This panel session will engage an array of experts to share developments of open government
tackle the importance of increasing transparency, promoting intersectoral cooperation and citizen engagement. Moreover, the discussion will touch base on how data is governed, shared, and used for the public good as a new global standard deriving from the Global Data Barometer framework. Without further ado, I will shortly begin presenting the panelists of this session. We will have two virtual panelists joining us today. Part of the panel, as a remote speaker, we have Mrs. Helen Derbyshire, the Executive Director at Access Info Europe, established to promote the right of access of information in Europe and globally. She is a human rights activist specializing in the right of access to information and the development of open and democratic societies with participatory and accountable governments. Mrs. Derbyshire is also a member of the steering committee of the Open Government Partnership. Thank you for joining us today. Also, part of the panel, we have the pleasure of having Mrs. Mariek Schenk, where since 2014, she has been the project manager at the Dutch Expertise Center on Open Government, commissioned by the Dutch Ministry of Internal Affairs. Open data and open government has become her field of expertise, where she has also conducted several case studies in Dutch cities on how they handle and use open data. Thank you for being with us today, also Mariek. Whereas with me on stage, I have the pleasure to have Mr. Fidan Kaloya, Senior Political Advisor and Chairman at the Ministry of Local Government Administration. Mr. Kaloya was elected as a member of the National Council for Implementation of the Strategy for Cooperation between the Government of Kosovo and the sector of the civil society organization. Moreover, Mr. Kaloya is the chairman of the National Coordinating Committee for Kosovo's membership process in the Open Government Partnership. Thank you for being with us today. Lastly, but not least, with us today, we have also Mrs. Medjita Demollin-Imani, the Executive Director at Televizia Fol. Mrs. Demollin-Imani has been engaged in amending the law on access to public documents in 2010. She has coordinated the Transparency Index in public institutions research for more than 3 years, while also designing and coordinating awareness campaigns regarding the law on access to public documents in all municipalities of Kosovo. Thank you for your presence today. We will begin now with the discussions with the panelists. I will give the floor initially to our remote speaker, Mrs. Derbyshire. I think we are okay with Mrs. Helen. Hello, Helen, once again. Hello, Delvina. Thank you for being part of us today. Can you hear us? I can hear you perfectly. Can you Great. hear me? Thank you for being part today. We will start the discussion with you firstly. Among your presentation, we would also welcome your point of view. Why is access to information and freedom of information essential for a healthy democracy? Are the public institutions committed to strengthening democratic structures and lay the foundations for responsible and data-enabled development? Can you share with us your take on this regard? Thank you. Thank you very much indeed. And hello, everybody there in Pristina. I'm speaking to you today from Madrid in Spain. I'm sorry that I can't be with you in person, but it's quite a busy time of year with including with the Open Government Partnership Summit next week and going on right now, the Biden Democracy Summit. So there's a lot going on right now, maybe next time. I'd also like to take the opportunity to wish everybody a happy International Human Rights Day. And this is relevant for our discussion today. I will answer your questions, Delvina, but it's relevant for our discussion because in recent years, in the last 10 or 15 years, the right of access to information has been recognized as a human right. It's been recognized as a human right by international human rights courts, including the Inter-American Court of Human Rights, the UN Human Rights Committee, and of course in the European space, the European Court of Human Rights. And they've linked this right to our right to freedom of expression, our right to form and express an opinion. So on Human Rights Day, I think it's important that we talk about this right
of access to information as part of the human rights framework and as a right that's necessary for defending other rights. And that's where I come to answering the question about the value of the right of access to information. And I can identify a number of different benefits. The first is that we need information to defend our democracies, to defend other rights. We as citizens need information to participate in decision-making. We need to know what governments are doing, and we need to be able to raise our voices, to comment, to criticize, to praise, to participate, to add our ideas to ongoing policy debates. We cannot do that without information. And that's why the European Court of Human Rights has said that if governments have a monopoly on the information and it's needed for expression, there's a particularly strengthened right to have access. We need it to ensure that we can combat the problem of corruption. Yesterday was another important international day, which was the International Anti-Corruption Day. And clearly, having open government information is essential if we're to be able to ensure that there is no wrongdoing, no fraud, no misuse. So we need to look there at transparency in very particular areas of government activity, things like the spending of public funds, particularly public procurement, which is generally very susceptible to corruption. But I would emphasize that the other benefits of transparency, such as participation, such as defending human rights and democracy, are equally important to the corruptions. It's not only an anti-corruption instrument, it's much broader than that. Another really important benefit of transparency is that it actually makes governments more efficient and effective. It strengthens public administrations. It does that because it actually forces government bodies to organize their information, particularly if they're having to organize their information to publish it proactively. And it's remarkable for me, as I've traveled around the world, how many public officials have said to me, you know, it's incredible, but once we organized our information to publish it proactively, we actually started using it better for our decision making. And I actually see Marika nodding there. You'll see when she comes on the screen, but you can't see her right now, but she's nodding, I'm telling you. So, you know, that is the experience of inside government. So there are lots of incentives if we are concerned about more effective and efficient government. It really relies on better information, better organized data. Excuse me. There's a tendency to think of the right of access to information as a right to request and receive information. And it definitely is that. And I know that in Kosovo, you have a pretty good access to information law, which scores pretty highly on the RTI rating analysis. I don't know about the data on the implementation, but that's maybe something that Mejide or other people there have more recent data on the extent to which your law is being well implemented. But I would like to emphasize that the right of access to information is a right with two sides to it. The obligation on governments to respond to requests on the one hand, but the obligation also to make public information proactively. The question sometimes is which information. The UN Human Rights Committee said information of public relevance, but that needs defining. I think we can define it, information that is needed for all those other social benefits of public benefits of transparency, information about human rights, about development, about how the economy is working. We've seen in the COVID pandemic, we need information and data about the health system. We need information and data about the education system. In fact, if you look at the Sustainable Development Goals, they provide a very nice checklist of the kind of information which should be made public. And in that regard, I wanted to mention a really important initiative
that is ongoing right now, which is the Global Data Barometer. Access Info Europe is the hub measuring levels of open data across the European region, the European Union region, and a bit more widely, but mainly in Europe. And the Open Data Kosovo is a partner hub measuring open data in a number of countries in your region. So it's something that we're working together on. It's a very exciting initiative to measure levels of open data, and it's something that we hope to be announcing the results of very soon. So that's a watch this space kind of announcement. And I'd like to finish by making a couple of recommendations about what you in Kosovo could do to strengthen your commitments, not only within the country, but internationally, to this very important fundamental human right of access to information. One, and I think Fidan is going to talk about it, one is joining the Open Government Partnership, which has 78 members. We'll hear more about the Open Government Partnership perhaps from Marika, but it's a very important initiative, and it really is a club of the democracies committed to open government, committed to transparency, who work together and share ideas and best practices about how to advance. There will be a lot of discussions at the 10th anniversary summit of the Open Government Partnership next week about what has been achieved in these last 10 years and what could be achieved. I think it would be wonderful to see Kosovo being part of that democratic family working on greater transparency, accountability, and participation. My other recommendation to you is that your government looks at, this is a recommendation to the government of Kosovo, that you look at signing and ratifying the Council of Europe Convention on Access to Official Documents, known as the Tromsø Convention, which came into force just 1 year ago on the 1st of December 2020. Now, I know that right now, Kosovo, and I understand the reasons, I think you should be a member of the Council of Europe. I know the reasons you're not. But that convention is also open to other countries. And I do think you could look at signing and ratifying that. Most of the other countries in your neighborhood, Montenegro, Albania, Serbia, Bosnia, I'm pretty sure, Croatia, are signatories to the convention. So it's really something, as well as many other countries. Spain just signed and is planning to ratify it very soon. They were a bit late on that. But they did that as part of the Open Government Action Plan. So that's another little tip for you. Think about what kind of commitments you could put into your Open Government Action Plan, which can be commitments about improving nationally, but could also be improvements, commitments that you could make at the international level. And I think signing and ratifying the Tromsø Convention would be one of them. Your access to information law is perfectly good enough to do that. And it would be a clever move, I think. So I'll stop there. I'm really happy to take any questions. And I'm going to use a bit of my basic knowledge of Albanian and say faleminderit. Faleminderit. Hvala lepo also. Yeah, you spelled it correctly. Faleminderit. Thank you, Mrs. Darbyshire. I welcome now Mrs. Sheng. Are we? I think we are on. Thank you for being with us today. I wanted to ask you, why is an open government important? Could you share, based on your experience and field of work, does open government make a difference in transparency and accountability? And does it make governments more responsible? Can you share some of the best practices used in the Netherlands and its governmental institutions, making its relationship with the general public more open? The floor is yours. Thank you. Could you please just unmute yourself? Yes, thank you. Thank you for having me. Thank you for the introduction. A lot of questions, and there are lots of answers to give, so I will. First of all, I must say I agree with what Helen
thought, so that makes it easy to build upon what she just said. I think an open government is, it's so important to me. It's so, I work on open government on a daily basis, so it's like a no-brainer that an open government is a good idea. But people need information, need access to information and data to inform themselves, because knowing what is going on and having information to be able to make changes if you see something not going the way you want to, I think that's like the essence of democracy. So not having access to information, not being able to participate, excludes people from being part of a democratic structure. So I think that's why it's very important that people have access to information, to make the balance of information, of having information as a citizen and the information government has, to balance, to make sure that that balance is better than it is sometimes, because the government knows a lot of information about its citizens, but citizens a lot of the time don't even know what governments know about them, and citizens don't always know what is going on inside of government. And it's important to know to make changes possible. But also, and I don't want to repeat everything Helen said, I think access to information and especially access to data and open data is also important for innovation. As we see in the Netherlands, when governments start to open up their data, make sure data is available, to make applications, websites, to use it in existing tools and websites, you see that it's usable for everyone, not only for societal organizations or civic society, but also for everyone using apps to navigate in traffic, making things more efficient, making sure things go more smoothly, but also to give people more insights in what's going on in government. What we see here is that the innovative startups are a kind of a mediator between open data, open government data, and people using apps on their smartphones, because people can go to the government websites and download open data, but a lot of people don't really know how to use it or how to read it or how to interpret it. But startups that have very good technical knowledge, but also knowledge about, for example, mobility or health or education or sustainability, can make usable tools for people, and in that way data from the government can be of use to everyone using these apps and tools. For example, you asked for best practice. In the Netherlands, here we have the Amsterdam Data Exchange. And that's an initiative with a slogan, if data is the new gold, how can we ensure that we can all benefit from the possibilities? So not only the big tech companies or the big consultancy companies knowing how to use data for analysis or to make apps and other tools, but how can we make this data usable for everyone? And I think that's a key change, so to say, we made, because in the Netherlands, we had at first the trend that there should be as much open data as possible. And we really made a shift from quantity, making as much open data available as possible, to quality, to make it not only available, but also findable and usable, and to start working with societal issues, or to take that as a starting point. How can data help solve these issues, instead of starting with a pile of data and see what happens from there? Can also be interesting, but we noticed that the data communities around certain topics like transport and education started to happen when there was more focus on the quality of data. So after publishing a lot of these open data, the question for good data management, data sharing, and data governance inside of government
became more urgent, resulting in a national data agenda, also a best practice, and a national data strategy. And we see this broader approach more often in the Netherlands in different countries, and also that they don't just focus on the technical side of open data and open government, but also the ethical side, the ethical use of data and information. I'm one of the authors of the Good Practice Principles for Data Ethics in the Public Sector by the OECD. It's a document that is available online, and it has different pointers for using data and information and making data and information available in an ethical way. For example, to not only publish data and information, but also publish the source code, software, open source software, to broaden individuals and collectives' control over their data, to be accountable and proactive in managing risks, to be specific about the purpose of data use, especially in the case of personal data. And so this document contains a lot of pointers for using data and information in an ethical way. I think that's an interesting document to mention. We talk a lot about the international level today, and I think it's a very good idea if you join the Open Government Partnership, not only for you, but also for the countries that are already members of this partnership, because we share a lot of information, experience, and knowledge in different networks, sometimes formal, but also informal. And I think the interesting thing is that we not only share our successes and our best practices, but also dilemmas, things that we don't have, we don't have the answers to. That are a lot of the time that are the most interesting conversations, I think. Everything we can learn from each other about what we wish would be different than it is now. And I must say, when I look at the websites, when I was preparing for this conference, I was very much impressed. So I think we can learn a lot from you when you join the Open Government Partnership. Well, like I said, we talk a lot about the international level on this international conference, but the last thing I want to say is don't underestimate the local level. We see here in the Netherlands that focusing on the local level with specific case studies or specific societal issues can really make a big impact and a big change for the people involved, but can also be an example that can be used on the national and even international level. So that with that, I want to end my talk. Thank you. Thank you. Thank you very much for your insightful contribution. I will now leave the floor open for Mr. Kaljoja. Mr. Kaljoja, Kosovo is continuously aiming to strengthen democracy and civic engagement in the country, whilst recently we know that Kosovo is seeking membership in the Open Government Partnership, as also mentioned by our previous speakers. Why is it important for Kosovo to be part of this initiative, and where do you assess Kosovo's institutions being in the stage of openness and transparency towards its citizens? Thank you. Okay. Since OGP has rejected Kosovo government to become member of the OGP in 2014, I will speak in Albanian as a form of protest. Faleminderit shumë për ftesën. Më vjen mirë që sot jam mesin e këtyre panelistëve. Gjithashtu më vjen mirë që afër vetes e kam Megin dhe për të treguar historikun e përpjekjeve të Kosovës për antarësim në Open Government Partnership. Domthonë nuk ka filluar si vjet ky proces, por ka filluar në vitin 2013 me iniciativën e organizatës qeveritare Lëvizja Fol, ku në atë kohë Lëvizja Fol pa të ndërmarrë hapa konkret në
bashkëpunim me Ministrinë e Integrimit Evropian në atë kohë për të antarësuar Kosovën në OGP. U patën përmbush të gjitha kriteret dhe standardet e kërkuara nga OGP-ja, u patë hartuar Plan Nacional i Veprimit, mirë po për shkaqe politike, për shkak të disa vendeve të steering committee të OGP-s, të cilat nuk e kanë njohur Kosovën, fatkeqësisht ne nuk arritëm që të bëhemi antar të OGP-s në atë periudhë. Gabimi ka qenë i dyanshëm, për shkak se sipas rregullave të OGP-s nuk parashihet statusi politik i një entiteti për antarësim në OGP. Dhe e dyta është një plan i cili është bërë në mënyrë gjithëpërfshirëse, udhëhequr nga lëvizja fol në atë kohë, nuk është implementuar në mënyrë unilaterale nga qeveria e Kosovës, sepse ne kemi pasur si mjet lobimi për antarësim të Kosovës në OGP edhe procesin e hartimit të Planit Nacional të Veprimit, por mirë po edhe procesin e zbatimit. Ne kemi pasur shumë procese të cilat në mënyrë unilaterale kemi zbatuar, mirë po në këtë aspekt qeveria e Kosovës patë vendosur që të mos zbatoj Planin Nacional të Veprimit. Prej asaj periudhe deri me tani nuk kemi pas ndonjë lëvizje të qeverive pasardhëse. Në mbledhjen e 15 të kësaj të qeverisë Kurti është të marrë vendimi që të fillohet procesi antarësimit të Kosovës në OGP. Çka presim prej OGP-s nuk është vetëm antarësimi i Kosovës në OGP, ne pritshmëritë tona janë përtej antarësimit në OGP. Ne presim dy elemente kryesore që i presim nga procesi i OGP-s, ose tri më mirë themi. E para ka të bëjë me strukturimin e aktiviteteve dhe ndërmarrjeve institucionale që kanë të bëjnë me qeverisje të hapur, pra që të kemi një strukturim, që të mos të kemi mos të kemi probleme dhe mos të kemi iniciativa individuale nga institucionet caktuara, por të kemi një vazhdim të iniciativave në një strukturë të veçantë të kuadrit një plani veprimit që kërkohet nga OGP-ja. E dyta është transparenca radikale dhe transparenca proaktive, pra që të arrijmë si shoqëni edhe si institucione që të kemi që një organizat, një entitet të mos ketë nevojë çdo herë të kërkoj nga institucionet dokumente ose çfarëdo informacioni, mirë po që institucionet të jetë i gatshëm që ato informacione t'i publikoj në mënyrë proaktive që palët mos të kenë probleme me qasin në dokumente dhe informacione qeveritare. Dhe treta ka të bëjë me vizionin për OGP-n në raport me Kosovën, e që është vizioni i qeverisjes elektronike, pra zbatimi i standardeve të qeverisjes elektronike pas një periudhe 4 vjeçare të punës. Si i bie në kuadër të dy planeve nacionale të veprimit, pas dy plane nacionale të veprimit, ne të kemi e-governance funksionale në Kosovë. Pra kjo është vizioni për OGP-n në raport me Kosovën. Ne kemi ndërmarrë disa hapa konkret në lidhje me në këtë periudhë, në lidhje me OGP-n, e kemi ndarë në dy pjesë, ose jemi të fokusuar në dy drejtime sa i përket OGP-s. Është puna jonë e brendshme që ka të bëjë me Komitetin Nacional Koordinues në hartimin e Planit Nacional Veprimit 2022-2024, dhe e dyta drejtim ka të bëjë me lobimin dhe lobimin së bashku me institucionet të relevante që i kemi në Kosovë, Ministrinë e Jashtme dhe Ministri të tjera të linjës, institucione tjera, ambasada,
që të lobojmë për antarësimin e Kosovës në OGP dhe të tregojmë se ka qenë gabim vendimi i 2014 kur Kosova është refuzuar padrejtësisht për antarësim. Pra aktualisht jemi në këtë fazë, është krijuar Komiteti Nacional Koordinues i cili do të zhvillojë Plan Nacional Veprimi 2022-2024. Dhe çfarë është e rëndësishme? Është e rëndësishme se si u thjesht i procesit kam kërkuar disa standarde që të respektohen. Standardi i parë ka qenë që në Komitetin Nacional Koordinues shumicë të jetë organizatat e shoqërisë civile dhe këtë kemi arritur. Ideja është se ky komitet është organ ekzekutiv, ku nga ky komitet del Plan Nacional i Veprimit dhe Plan Nacional i Veprimit shkon direkt në qeveri për votim. Dhe kemi menduar se shoqëria civile e siguron një farë lloj pavarësie dhe një farë lloj thellësie të trajtimit të problemeve me të cilat hasen qytetarët e Kosovës. Dhe e dyta ka qenë që të kemi qasje gjithëpërfshirëse. Qasje gjithëpërfshirëse i bjen që gjatë procesit të hartimit nacional të veprimit të kemi të involvuar pushtetin, jo vetëm pushtetin qendror, mirë po edhe pushtetin lokal, sepse është bërë një gabim ku i gjithë fokusi ka qenë tek niveli qendror, ndërsa janë ignoruar niveli komunal. Ne do të tentojmë që në Plan Nacional të Veprimit të kemi zotime dhe veprime konkrete të cilat të përmirësojnë shërbimet publike të nivelit lokal. Dhe gjithashtu është shumë e rëndësishme që të kemi gjithëpërfshirje të hisëdarëve të ndryshëm të cilët janë shfrytëzues të shërbimeve publike në Kosovë. Unë gjatë një takimi që kemi pasur si grup nacional koordinues, kam përmendur vetëm problemet e farmacistëve të Kosovës, çfarë sfidash kanë ata për licencimin e banave, për procesin e licencimit të banave. Pra, prej disa takimeve të shkurta të merr shumë identifikon shumë probleme të cilat mund të adresosh shumë lehtë me Plan Nacional të Veprimit dhe të kesh vullnet që të zbatosh ato. Digitalizimi, qeverisja e hapur, transparenca, llogaridhënia, përmirësimi i shërbimeve publike janë interesa nacionale. Nuk janë interesa ministrore, mirë po janë interesa nacionale, të cilat mund t'i gjeni edhe në programin e qeverisë së Republikës së Kosovës, ku parashihen veprime konkrete se si do të arrijmë që për një periudhë shumë të shkurtë të kemi reforma të cilat e rrisin qeverisjen, e rrisin transparencën, kemi qeverisje të hapur dhe kemi qeverisje llogaridhënëse ndaj qytetarëve të Kosovës. Faleminderit shumë zotëri Kalaja. Na vjen mirë që tentativat e shtetit tonë për antarësim nuk kanë ndalur në vitin 2013, mirë po siç e cekët shkojnë edhe përtej antarësimit në forcimin e shtetit dhe për një qeverisje më të hapur. Faleminderit shumë. Po vazhdojmë. Continue with Mrs. Nimani. As was aforementioned, your organization was leading and a part of the initiative for open government partnership. Can you inform us the CSO's role in tackling issues of transparency, legitimacy, and accountability within governments? What is the best way to set the road towards cooperation and increase transparency and collaboration among CSOs and governments in Kosovo? Thank you. Atëherë faleminderit, edhe unë do të vazhdoj të flas shqip. Kështu që roli i shoqërisë civile sa i përket transparencës dhe llogaridhënies së institucioneve publike vërtet është shumë i madh. Shumica kërkesave ndaj qeverisë vjen nga shoqëria civile, konkretisht nga OJQ dhe mediat, gazetarë që e kanë punë ditore, ta them ashtu, marrjen edhe shpërndarjen e informata.
Fatkeqësisht me këtë qeveri nuk është që po vrejmë ende ndonjë ndryshim, pavarësisht që kemi një ligj 3 që ka hyrë në fuqi në vitin 2018, i cili i obligon institucionet që në mënyrë proaktive të publikojnë dokumentet e tyre. Gazetarët, po edhe ne si organizatë jo qeveritare, sërish duhemi që bëjmë kërkesë për qasje në dokumente cilat veç se do duhet ishin publike. Ende duhet me dërgu një kërkesë për me pa kush janë përfituesit e disa bursave ose disa granteve nga institucionet që japin. Mendoj që për te procesit të antarësimit në OGP, do duhet ketë një vullnet gjithsesi politik, qoftë në nivel lokal apo në nivel nacional, që dokumentet cilat prodhohen nga vetë institucionet të bën publike dhe pa pas nevojë që një gazetar, një qytetar i thjeshtë që dëshiron ndihmë shumë për punën e atij institucioni, mos ketë nevojë të hartoj një kërkesë për qasje. Fatkeqësisht, as pas asaj kërkesje nuk ke përgjigje dhe mënyra vetme aktualisht, mund të them, tash e disa muaj, është ankesa në Agjencinë për Informim dhe Privatësi. Si organizat, vetëm pas ankesave që i bëjmë në Agjencinë për Informim dhe Privatësi, në shumicën e rasteve arrim të marrim qasje në dokumentet e kërkuara. Nuk mund ta kaloj këtë, pa ndonjë për përvojave nështë që e mballafaqu që 4 vite me të, ka të bëjë me procesin e shpronësimit për autostradën Prishtinë-Gjilan. Është një prej kërkesave që ne kemi pas rastin me përsërit tek Ministria e Financave thuajse 5 herë. Janë ndru ministrat në administri dhe ne tek tani e kemi marrë përgjigjen. Dhe atë vetëm pas ankesës në Agjencinë për Informim dhe Privatësi. Do të janë testu 3 parti në atë dikaster, po vullneti politik ka bërë që të mos jepën ato informata, derisa është bërë ankesa dhe vërtet institucionet njerë mirë duhet vëdisohen sepse ligji për qasjen dokumente publike tashmë parashe edhe gjopë për ato institucione që nuk ofrojnë qasjen në dokumente, cilat prapë them duhet jenë publike, sepse shpenzimi paras publike duhet jetë publik dhe duhet qytetarit të informohet se si po shpenzohen parat publike. Këto informata janë marrë dhe së shpejti edhe do t'i bëjmë publike se sa milion janë shpenzu në atë procedurë të shpronësimit në përgjatë asoj autostrade, po kjo veç e ka testu vullnetin politik se sa do të të. Aty ku nuk ka transparencë, gjithë e dim që lindin dyshime për korrupsion. Ne kem parë se kemi vizitu banorët në atë terren dhe gjithë janë anku se fqiut ju ka vlerësu me 100 euro arit a zëm, tjetrit ju ka vlerësu që kanë qenë parcelat ofër njëra tjetrës me 1.000-2.000 euro. Tash ne kemi arrit ta marrim këtë vlerësim që i është bërë, madje edhe pagesat që janë bërë për këto parcela dhe cilat shumë shpejt do t'i bëjmë publike. Po pikrisht për këto kanë hezituar dhe ata vetë ju ofrojnë këto dona. Saj përket donave të hapura, nështë një histori suksesi ma shumë e kemë saj përket të fushës e prokurimit publik. Tash e kemë portalin elektronik e-prokurimi, shumica kuiset gjitha procedurat të kalojnë përmes e-prokurimit, e që fatkeqësisht ndërtimi kësaj autostrade në atë kohë nuk kishte kalu përmes e-prokurimit, prandaj edhe kishte shumë dyshime, madje tash rasti është duke u hetu edhe nga prokuroria e shtetit. Si fal, kemi gjithmonë të pas nevojën më të madhe sidomos tek shpenzimi i paras publike që të kemi më shumë transparencë. Në vitin 2018 kemi lansuar portalin prokurimi i hapur. Në këtë portal gjitha dhënat grumbullohen nga e-prokurimi. Madje është shumë lehtë i përdorueshëm, shumë lehtë i qasshëm, i krahasueshëm. Kemi ndërtu shumë module që e lidh shumë lehtë një qytetar i thjesht mund ta kuptoj shumë lehtë se cila komunë po jap më shumë tendera, vlerën e tyre. Madje kemi bërë edhe kemi quajtur rrjetëzimi, ku shihet se cili biznes me cilin institucion po përfiton më shumë kontrata. Këto janë vetëm disa. Unë prapë të them, uroj që të mos përfundoj OGP-ja si në të kaluarën edhe të kemi një histori të suksesit të antarësimit të Kosovës në OGP. Po kjo nuk do duhet të na ndaloj që institucionet të publikojnë edhe pa qenë hiç fare duke shku tutje procesi i antarësimit në OGP. Secili institucion e ka një website vetin, secili institucion duhet ta mirëmbajë atë website dhe ta updatoj me gjitha dokumentet që i prodhon.
thash është fatkeqësi që ende ne për një shembull konkret, unë kam me Kuvendin e Kosovës që po kem punë shumë shpesh tash, për një konkurs që mbyllet sot i nesër nuk e gjenëve faqe të Kuvendit të Kosovës. Për këtë gjë ti duhet ta bësh një kërkesë përqasje me i pa detajet e një konkursi që është mbyll sot, sepse nesër nuk e gjenëve faqe. Prandaj duhet kjo mënyra digitalizimit do duhet nështë me qenë pak një farë, sidomos për institucione, ta ketë një uniform që edhe një arkiv është ndryshu webi Kuvendit Kosovës, po vërtet ma mirë ka qenë ai vjetri se kjo aktuali që është shumë vështirë edhe me i gjetë dokumentat brenda kësaj webfaqe. Kështu që sfida ka mjaft, uroj të mos vazhdojmë kështu siç jem duke shku aktualisht, sepse vërtet e kemi parë shumë të nevojshme që ta kemi një agjenci funksionale, fatmirësisht tash e disa muaj me emrimin e komisionerës, kjo agjenci tashmë është funksionale, dhe do doja që mos të ndodhë që ne fillimisht të dërgojmë kërkesa për qasje, pastaj në mos përgjigje të institucionit të dërgojmë ankesë, sepse kjo merr kohë, e humbe dhe aktualitetin në shumë raste dhe marrja informatës me shumë vonesë. Sepse në të kaluarën e dim që kemi përfunduar në edhe me padi në gjykatë për institucione që nuk kanë ofruar qasje dhe janë dashur 8 vite ne si organizat me pas një përgjigje prej gjykatës për një rast që kemi padit Ministrinë e Infrastrukturës për mësdhënie qasje në tenderin e ndërtimit të autostradës Prishtinë-Prizren. Faleminderit shumë për fjalimin e juaj. I will switch to English. Considering that we are short in time, I would welcome each of the panelists, just a quick conclusion from their side, in case they want to add something. So I welcome Mrs. Helen. If you are still with us, could you just provide any further insights on what was discussed today and as a conclusion of what we just discussed from your part? Thanks very much, Delvina. No, absolutely. I'm still here and have been listening with interest to what Fidan and Majide were saying. Yes, I think the commitment that I'm hearing is really positive. Yes, I really hope that you prosper. I understand the challenges that Kosovo has, but I really hope you prosper in the next application to the OGP. I would say that you can, nevertheless, as you just said, you can still have your action plans. In fact, it's really interesting. In Spain, in the last few years, we have a young law. The law is celebrating its 7th birthday of being in force today. So it's a very young law in Spain. We've had a bit of an open government revolution here. And we now have not only Spain as a member of OGP, but 4 subnational entities are also members of OGP. Nevertheless, in addition to that, we have various regions of Spain, regions which are bigger than Kosovo, in fact, in terms of size and population, who've come up with their own open government action plans just to be part of this process. So it's a good practice, co-creating an action plan with civil society, with citizens, absolutely looking, Marika was saying as well, Marika was saying at the local level and the good practices that come from the more subnational level, bringing all this experience together and putting it into a roadmap for how you are going to advance on what is a fundamental human right, the right of citizens to have information from the government, public information that is a public good, the new gold, if you like. Data is the new gold. I like that. There's a lot you can do, whether or not you're formally part of international initiatives. And of course, you can participate, especially with life being online these days, hopefully not forever, but right now, it does allow us to talk to each other across different countries. So you can participate in the many events and webinars and learn from others' challenges, failures and successes. And I think that's very positive that you are part of this global community. And yes, and apart from that, just really looking forward with Open Data Kosovo
at the beginning of 2022 to launching the results of the Global Data Barometer, really the most extensive measurement that we've ever had of global data transparency. And I think that we've still got a lot of work to do, but there's lots of exciting things happening in the world of transparency, and looking forward to working together with all of you on that as we move forward. Thank you. Thank you very much for your insights. Mrs. Schenk, final remarks from your side, shortly, please. Yes. Very interesting conversation today. Thank you all for that. And I agree again with Helen that even if it's not formal, you can make steps. In the Netherlands, we had waited for years and years and years for our new freedom of information law, for example, but we noticed that a lot of government organizations, municipalities, ministries already started to anticipate on this new law, and it was possible. The current law did not prevent it. And I noticed that a lot of the times motivated people who want change, people who want to take action, who show leadership, when they find each other and start small informal networks, helping each other out, informing each other, that can make a big change as well. And then the formal change, when the formal change happens, it makes it easier to implement this new law or to be part of the Open Government Partnership. So anticipate on joining the partnership, I'd say, and try to make a network already with those, with a coalition of the willing, so to say. And I wish you the best of luck. Thank you very much for being with us today and for your insightful contribution. Mr. Kaloja. Ndoshta është momenti që të prezantohen zotimet e qeverisë në procesin për qeverisje të hapur. Zotimet janë bazuara në disa praktika të cilat nuk kemi pas nevojë të zbulojmë tani. Praktika më të mira që lëvizja fol i ka zbatuar në vitin 2013-2014 i kemi marrë edhe tash si standarde për hartimin e Planit Nacional të Veprimit dhe qeverisjes së hapur. Si përfundim, janë dy elemente të cilat nuk mund të përmendin gjatë pjesës së parë. E para, metodologjia e punës do të jetë nga poshtë lart, pra do të kemë parasysh përfshirja e brengave, problemeve të identifikuara nga qytetarët, të adresuara në Planin Nacional të Veprimit, pra dhe të zotohemi që komunat tash me mundësinë e re që OGP ka ofruar për OGP Local, të fillojmë gradualisht, me që jam edhe përfaqësues nga Ministria e Pushtetit Lokal, të fillojmë gradualisht të përgatisim edhe komunat për antarësim në OGP Local që OGP-ja ofron. Pra këto dyja janë elemente kyçe të cilat ne mendojmë se do të sjellin rezultate pozitive në tërë procesin. Po përdorë metodologji tjetër, rezultati do të jetë negativ në raport me qeverisjen e hapur, në raport me parimet e qeverisjes së hapur. Pra ne jemi të zotuar që kemi gjithë përfshirje, plani veprimit të jetë i ndërtuar nga poshtë lart dhe të përgatisim institucionet e nivelit lokal që kanë qenë anash, kanë qenë të lëna anash gjatë proceseve të rëndësishme sa i përket qeverisjes së hapur, t'i ofrojmë mundësi që ato të jenë pjesë e qeverisjes të hapur dhe transparente në përgjithësi. Faleminderit. Faleminderit shumë për komentet. Edhe për ju, zonja Megjide, fjalët e fundit. Faleminderit shumë. Uroj që ideja OGP-s të jetësohet sa më parë, por jo vetëm
ideja mua antarësu, po gjitha institucionet vazhdojnë punën që duhet bërë derisa të arrit tek antarësimi. Për te një antarësimi në këtë organizat, ne kem shumë nevojë që të kemi institucione transparente dhe llogaridhënëse, gjithsesi të jenë edhe të dhëna të lexueshme, jo të publikohen në një format që vërtet neve na del punë edhe 2 herë më shumë për t'i përdorur ato të dhëna pastaj. E kemi një qeveri të re, e kemi një qeveri me 2 zëdhënësa, që zakonisht nuk ka ndodhur në të kaluarën, po fatkeqësisht niveli i transparencës vazhdon të jetë i ulët. Shpresoj shumë që ndoshta vetë ideja e procesit të antarësimit në OGP do t'i lëviz pak gjërat për të mirë dhe do të fillojnë të hapen vetë institucionet, sepse tash më herët aty ku nuk ka transparencë lindin dyshime për keqpërdorime dhe mënyra më e mirë për të ikur këtyne dyshimeve është vetëm transparenca e plotë. Faleminderit shumë. Thank you to all the esteemed panelists and also the virtual audience which was with us today. Indeed, an open government that is more accessible, responsible, and accountable towards its citizens improves the relationship with the citizens, brings benefits for everyone. The future of good governance is through the openness of data, so let's join forces and drive development. Thank you once again. We welcome you to the 4th and final session, which will begin shortly, so stay with us. Thank you. Thank you. Faleminderit shumë. Bye. Okay, thanks and bye, Marika. Lovely to be in touch. Hope to see you again. Yeah, I hope so too. Yes, I'm sure You. our paths will cross. Lovely to meet you like this. Maybe we'll see each other in Pristina for real one day. Yeah, who knows? Okay, take care. Yeah, Bye. You too. Bye-bye.
Now we will begin with our last session of today's international conference. Last but not least, as a follow-up to the previous session, which was discussed right before, in this session, we will be talking mainly to have a more concrete example of the work regarding the Parliament or the Assembly of Kosovo. So the session named Engaging Citizens Through an Open and Transparent Parliament. We want to place a special focus, given the importance of open and transparent institutions. These practices represent the key condition for a democratic country and processes to enhance democracy by enabling citizens to have access to necessary information. As such, this will increase also effective decision making and etc. So for such reason, today with me, I have the esteemed panelists, representatives from the Parliament of Kosovo, Stipe Krasniqi, who is currently the Senior Officer for Strategic Coordination and Planning at the Office of the Secretary at the Assembly. Since 2013, Stipe has been committed to fulfilling the Declaration on Partnership with Civil Society, and ever since she has been a member of the Forum for Parliamentary Openness and Transparency, and she has covered the civil society sector and continues to implement projects as a reliable link between the Assembly and the civil society. Thank you for being here. With us today, we also have Afrodita Sulaj, who's a Senior Program Manager at the National Democratic Institute in Kosovo. Afrodita has been managing parliamentary transparency, outreach, and accountability through the Legislative Strengthening Program. She assists the Assembly through the Forum for Parliamentary Transparency and informs the public about legislation and such processes as a whole to enable greater public participation in lawmaking. Thank you for being here. And we also have here Agnesa Hagiu, who is a part of the Kosovo Democratic Institute, Transparency International Kosovo team since March 2016. She's a project manager specifically on monitoring the work of the Assembly of Kosovo within the Program for Democratization and Parliamentary Practices in KDI. Without further ado, knowing that there have been much efforts done in regard to the Parliament of Kosovo, I will start with Stipe. So Stipe, if you can tell us more about the initiatives of the Parliament or the Assembly in boosting good governance and increasing the engagement of the citizens in governing procedures. Whichever you like. Microphone open. Faleminderit shumë. Jam shumë e lumtur që jam sot me Open Data Kosovo, pjesëmarrëse dhe paneliste në këtë konferencë, veçanërisht me partet lanë të cilët përkrahun punën e forumit për transparencë parlamentare dhe organizatat e shoqërisë civile që njëkohësisht janë partner në baza ditore në punën e përditshme që bën Kubanti. Sot kjo ditë, kjo konferencë po korrespondon edhe në 20 vjetorin e themelimit të Kuvendit Kosovës dhe një mundësi e mirë që të shfaqim disa prej të arriturave dhe të sfidave që Kuvendi Kosovës ballafaqohet dhe thot në punën e saj ditore. Kuvendi Kosovës nuk mund të jetë një institucion me quajt fuqi plot pa pjesëmarrjen e publikut. Dhe kur themi publiku, konsiderojmë të thotë të gjithë ata që janë jashtë institucionit të Kuvendit. Për gjithë këto vite shërbimi në Kuvend, ne konsiderojmë të thotë që puna e begatë e saj është fal partnerëve tanë ndërkombëtar dhe fal organizatave të shoqërisë civile, të cilët ndihmojnë deputetët për një mbikëqyrje më efektive të ekzekutivit, po dhe në të njëjtin kohë përveç rolit monitorues dhe përveç rolit si implementues të projekteve brenda Kuvendit, janë edhe njëherësh edhe kritikuesit tanë më pozitiv për përmirësimin dhe përmbushjen e agjendës që Kuvendi ka përpara vetes. Shoqëria civile mbetet segmenti kyç, edhe pse nga 2015 është një segment i cili ka kaluar në drejtorinë për media,
po është segmenti kyç i cili vazhdon të jetë akoma në domenin tim në kuadër të forumit për transparencë parlamentare. Thank you. We will get back to you for the second round of the discussion where we can just link and further elaborate, or perhaps I believe that questions will be raised, which we can together further discuss. I will continue now with Ms. Afrodita, knowing that NDI is a continuous supporter of managing the parliamentary transparency through its program. How is this, what are the current plans or the vision of NDI to continue its support in such regard? Thank you so much. It's really an honor to be here participating at this panel to discuss about transparency and openness as well as outreach. I would rather go back in an early stage because Kosovo Assembly has been supported by NDI since its establishment in 2001. But I will turn it to Albanian just to NDI të thotë ka mbështetur Kuvendin e Kosovës që nga viti 2001, që nga themelimi I saj, me mbështetjen e USAID-it me qëllim të ngritjes së institucionit legjislativ dhe fuqisimit të saj. Në përpjekjet e saj për të krijuar një institucion më përgjegjës dhe më efektiv, NDI tash sa vite ka vendosur një fokus të konsiderueshëm në rolin e pjesëmarrjes së qytetarëve në proceset politike. Atëherë që në fazat e hershme më duhet pak a shumë të elaboroj, do të thotë edhe kohën kur kanë filluar ose kur kanë evoluar organizatat e shoqërisë civile, atëherë do të thotë NDI ka qenë aty për të ofruar ngritje të kapaciteteve, pikërisht për avokimin e tyre në punët e kuvendit. Kështu duke hartuar edhe një rregullore apo udhëzues I cili ka shërbyer për këtë qëllim për shoqërinë civile. Njëkohësisht në atë kohë NDI po ashtu ka nxitur kuvendin që të krijojë një lloj ure lidhëse mes parlamentit të Kosovës dhe shoqërisë civile përmes një zyrtari ndërlidhës I cili më pastaj krijoi një databazë dhe ofroi një qasje të re ku shoqëria civile pati mundësi të ofrojë dhe rekomandime sa I përket punës së draftligjeve nëpër komisione, por të jetë edhe mirë informuar rreth punës së tyre. Për më tepër në vitin 2009, NDI prezantoi tashmë të famshmën Ditën Ndërkombëtare të Demokracisë, e cila krijoi një lloj kulture të re politike në Kosovë. Do të thotë kjo ditë tashmë kremtohet çdo 15 shtator të çdo viti, ku kuvendi hap dyert dhe qindra qytetarë vizitojnë kuvendin, të ri, student, por edhe nxënës organizojnë aktivitete, marrin pjesë në aktivitete të cilat organizohen nga kuvendi, qofshin ato përmes artit, ekspozitës apo edhe debatet që organizohen me deputet. Kështu që në një formë ky lloj aktivizmi, kjo lloj hapje u dha mundësi të qytetarëve që të rinjve dhe qytetarëve në përgjithësi që të shohin kuvendin si në një dimension tjetër, të shohin atë ashtu siç duhet të shihet një shtëpi e qytetarëve. Për më tepër, në vitin 2014, NDI ndihmoi të thotë kuvendin, fillimisht prezantoi deklaratën për parlament të hapur, e cila parasheh disa standarde që duhet secili parlament t'i përfshi, t'i përmbush në mënyrë që të jetë I hapur dhe demokratik. Përmes kësaj deklarate, do të thotë me miratimin e saj në vitin 2015, kuvendi edhe një herë dëshmoi vullnetin politik për të kyçur, do të thotë për të ofruar, krijuar hapësirë më të madhe për përfshirjen e qytetarëve në punën e kuvendit.
Me këtë rast është themeluar edhe forumi për transparencë parlamentare, një forum I cili është unik në rajon, I cili përbëhet nga deputet të secilit grup në parlament, përfaqësues të shoqërisë civile, por edhe nga stafi I administratës. Do të thotë një kombinim I tillë ofroj mundësi të thotë ky forum si mekanizëm, ofroj mundësi të lehtësoj dialogun, por edhe bashkëpunimin mes të parlamentit dhe shoqërisë civile. Kështu bashkarisht të krijuam planin e veprimit për parlament të hapur, I cili ishte I pari në rajon, dhe me këtë të thotë kuvendi bëhet lider në këtë drejtim. Përmes këtij plani forumi ka ndërmarrë hapa konkret, sa I përket për të nxitur dialogun më të madh mes parlamentit dhe shoqërisë civile, si dhe qytetarëve, dhe ka krijuar disa mekanizma dhe praktika të mira. Më lejoni vetëm disa ti përmbledhi nëse veç kështu është krijuar një sistem I cili tashmë është në webpagjen e kuvendit, ofron mundësi për shoqërinë civile, institucionet, po ashtu edhe qytetarët që janë të interesuar të përcjellin procesin legjislativ në për të gjitha fazat e saj. Ky lloj mekanizëm të ofroj automatikisht një qasje të re që jo vetëm shoqëria civile, por të gjithë të interesuarit, publiku në këtë rast, nëse përpos janë të informuar drejt se ku gjendet një draft ligj, ka mundësinë edhe ofrimit të rekomandimeve apo propozimeve që të ndihmoj komisionin apo grupin punues në një fazë të caktuar. Ndërkohë që në anën tjetër për të ushtruar funksionin legjislativ është domosdoshmërisht e nevojshme krijimi I një komunikimit të vazhdueshëm, kultivimi I komunikimit të vazhdueshëm me qytetarët. Në anën tjetër, në atë kohë, po mendoj në shumicën e ulumtimeve të NDI, shumica respondentëve të deklaroheshin se shumë rralla pas njëherë nuk ishin rastin të takoheshin me deputet. Në anën tjetër, duke pas parasysh edhe sfidat që kishin deputetët tanë në mungesë të zyreve rajonale, apo në mungesë edhe të stafit mbështetës, por po ashtu edhe në mungesë të hapësirave në kuvend, të cilat nuk ju lejojnë të krijojnë një lloj komunikimi të vazhdueshëm me qytetarë. Në këtë aspekt, NDI së bashku me forumin ka iniciuar dhe zhvilluar programin ditët e kuvendit. Përmes këtij programi janë organizuar shumë debate nëpër komunat të Kosovës, ku qindra qytetarë kanë marrë pjesë drejt për drejt, kanë diskutuar, ka një agjendë të përcaktuar, kanë diskutuar çështjet me interes për qytetarët, dhe në këtë mënyrë po ashtu është krijuar një lloj mekanizmi I cili për deputetët ishte I mirë se ardhur me që informoheshin për informatat të cilat ndoshta nuk I kishin në mënyrë formale, por në anën tjetër pjesëmarrësit qytetarët kishin për herë të parë, normalisht duke mos se cekur pjesën e fushatës elektorale, për herë të parë të ballafaqoheshin drejt për drejt me deputet për çështje të cilat ndoshta nuk kanë pas mundësi të diskutojnë më herët. Në një aspekt tjetër ku NDI po ashtu kanë nxitur dhe kanë ndihmuar forumin është ndërgjegjësimi I gjeneratave të reja, lidhur me jo vetëm rolin e kuvendit, po ashtu edhe lidhur me vlerat demokratike. Andaj ka lansuar tash 2 vite, ka lansuar programin për edukimin qytetar, I cili program përmes ngritjes ose ngritjes së kapaciteteve për mësimdhënës të edukatës qytetare, ofrojnë një qasje të re për pjesëmarrësit, se si t'i qasen sa I përket pjesës edukimit qytetar, ku mbulohet pjesa e kuvendit. Kjo si rrjedhoi me që është dalë si nevojë e mungesës së teksteve shkollore apo informatave të mjaftueshme të cilat I posedojmë ne.
Për plotësuar më tej, gjatë pandemisë, madje gjatë pandemisë janë krijuar edhe 2 mekanizma, do të thotë të ri, shtesë. Është krijuar profili elektronik, i cili përpos që hap mundësinë e bashkëpunimit, komunikimit drejt për drejt me qytetar, po ashtu mundson qytetarit të mbajë deputetin më shumë të përgjithshëm. Po në anën tjetër është lansuar edhe faqja zyrtare e kuvendit në Facebook, e cila madje gjatë të kohës së pandemisë ka shërbyer si një ndër platformat kryesore për komunikimin e punës së kuvendit te publiku. Për mos të zgjatur më shumë, me të drejtë mund të krenohemi me të arriturat e kuvendit. Jo rastësisht pikërisht raporti juaj në vitin 2019 e ka ranguar kuvendin në vendin e dytë sa i përket transparencës parlamentare. Megjithatë, unë mendoj se kemi ende shumë për të bërë në këtë drejtim. NDI është përkushtuar të vazhdoj të bashkëpunoj dhe të mbështes forumin sa i përket të agendës së transparencës. Ne në këtë fazë, do të thotë në këtë vit jemi fokusuar më shumë në mbështetjen e forumit në përpilimin e planit të veprimit të ardhshëm, në sa i përket dhe do të mundohet të krijojë do të thotë një plan i cili do të ketë objektivat dhe kriteret e parapara sipas organizatës së OGP-s. Do të shfrytëzojmë edhe ekspertizën e OGP-s për ngritje kapacitetesh, qoftë për deputet, shoqëri civile dhe administratë, me qëllim të njihemi më së afërmi me mekanizmat e nevojshëm për të përpiluar, pikë së pari, implementuar dhe monitoruar një plan të tillë. Ne mendojmë se kjo punë na ofron pak më afër një lloj e trason rrugën për antarësim në këto organizata. Andaj unë do ta përfundoja këtu, me që mendoj se edhe te kalova minutazhin. Faleminderit. Faleminderit. Thank you, Afrodite. You've shared quite some insight and you mentioned very important points, which we will come back to those later. Now, I would like to have next Agnesa as a representative from KDI, but also a representative from the civil society to share her insights regarding the monitoring of the transparency process of the work of the Assembly. Faleminderit shumë, Ariana. Shumë faleminderit Blertës, Dafines dhe Kristofit Open Data Kosova që kam ftu. Kam kënaqësinë të jem pjesë e këtij paneli bashkë me 2 bashkëpunëtorët e mia në punën e kuvendit, 2 bashkëpunëtorë të shkëlqyeshme. Unë do doja të ndalesha me qenë se tema për cilën na po flasim sot ka të bëjë me transparencën edhe angazhimin e qytetarëve në rritjen e transparencës parlamentare përmes përdorimit të teknologjisë. Mendoj që fillimisht është e rëndësishme me u theksu ndoshta për 2 elementet për cilat na po flasim, që janë transparenca dhe edhe llogaridhënia, që janë 2 elemente që në fakt e kuptimsojnë qeverisjen, pushtetin demokratik. Mirë po mendoj që tash duke pa transparencën si një proces që garanton, siguron diskënushmëritë të informacionit, mënyrës se si po qeveriset në anë të së cilës mandej qytetarët kanë mundësi me korrigju ose me kritiku pushtetin për mënyrën se si po qeveriset. Duke bu këto një farë forme arrihet në teori, pra thuhet kështu që arrihet edhe llogaridhënia. Pra një farë forme transparenca është parakusht për llogaridhënien. Tash çështja është kështu në teori po në praktik tash është pak problematike. Sidomos po flasim për shtete të cilat janë në proces në tranzicion të drejt arritjes së një farë demokracie të dëshirueshme. E këtu bën pjesë edhe Kosova. Unë mendoj që tash kur e dim në fakt se si duhet shkojnë këto 2 procese me njëra tjetrën, mendoj që atëherë mundemi me arrit me kriju mekanizma efikas që na e rrisim edhe transparencën, mandej të e garantu edhe llogaridhënien. Tash në këtë drejtim mendoj që është problemi ku çalon kuvendi.
Unë i takoj atij grupit të monitoruesve, të aktivistëve shoqërisë civile që përkrahej shumë edhe mbështes, po edhe përshëndes progresin që kuvendi ka arrit në aspektet të transparencës në sidomos ka 5-6 vitet e fundit, ndoshta prej kur është nënshkruar deklarata për transparencë parlamentare kur është formu forumi, tash ndoshta po flas pak subjektivisht me qenë se jam pjesë vetë e forumit, po mendoj që kuvendi një mend ka shënuar një progres të jashtëzakonshëm në aspekt të transparencës, edhe normalisht se ka bo vetë, e ka bo mendimin edhe të NDI-t, të punës të jashtëzakonshme të administratës, të staf, besa edhe vullnetit politik të stafit politik, edhe stafin mbështetës politik të grupeve parlamentare, mendimin edhe të shoqërisë civile, përkrajen, edhe kritikat, po edhe të mediave. Ashtu e pa që transparenca dhe llogaridhënia jon më shumë kështu një farë procesi fluid në kontinuitet, pra kur nuk është një destinacion, por gjithmonë është në progres. Mendoj që edhe ka shumë për mu po edhe duhet mu bo shumë për me rujqit progresin e ardhmë të drejtash. E përmendja Afrodita edhe Shqipja që ka bu kuvendi në 5-6 vitet e fundit, kur ka fillu me ndërmarr to hapat për me siguru transparencë dhe llogaridhënie. Mendoj që shumë rëndësishme mu përmend fakti që tash me platformën me befaqen e re të kuvendit është mundësia e komunikimit të drejtë për drejtë të qytetarëve me deputetët. Po një element që mendoj që e ka ndiku edhe e ka ndihmu shumë procesin e transparencës parlamentare, tash jo edhe shumë llogaridhënies, po transparencës janë pikërisht profilet e deputetëve që janë kriju brenda faqes së kuvendit. E tash problemi këtu qëndron kështu, e kemi siguru një farë transparence, kemi dhona, në rregull, i kemi update, disa i bojnë, disa si bojnë, po tash problemi është që kemi ngecje të tash të që kjo llogaridhënia. Po i kemi bu transparente donat, po japim gjithmonë informata parlamentare për çka bën kuvendi çdo ditë, për mbledhjet, për vendimet, për kështu, cilat janë profilet e deputetëve, prej ka vinë, backgroundi i tyre akademik, profesional, statusi e tjera. Po tash mungon një farë, e para nuk ka shumë vullnet, faktën unë e kom vrejt për qenë si jam pjesë e forumit tash e 2-3 vite, nga 2018 e tutje nëse nuk ka bëj, edhe e kom vrejt që ka një farë hezitimi nga ana deputetëve që e para ti updatojnë këto profile, edhe tjetra mandej të krijojnë që të farë mekanizmin e komunikimit me deputet nëpërmjet përdorimit të teknologjisë në këtë rast të profileve që janë mundsu përmes webfaqes. Ashtu është një problem, kemi një farë mungesë të vullnetit politik, për me updateu ato dhe me qut për tutje këtë proces, edhe në anën tjetër kemi kapacitetet vogla njerëzore të administratës për me mujt mi mbajt ato profile gjallë, një farë forme ongoing kështu si krejt kohën, sepse nuk ka kapacitete për 120 deputet krejt kohën mi majt ato profile edhe me mundësu që të komunikimin, me boqit pjesën teknike të komunikimit qytetarëve me deputetin. Arsyetimi i deputetëve gjithmonë ka qenë që na i kemi faqet tona në Facebook, na e dim që komunikojmë me qytetar, pak një farë hezitimi, që mendoj që ma shumë vjen prej mungesës kështu të ballafaqimit, të guximit me u ballafaqu me qytetarë dhe kërkesa që ata i kanë, konsiderojnë. Edhe tash janë dy probleme, pra i kemi infrastrukturën e kemi kriju, po nuk kemi deputet kanë mungesë vullneti politik për me përdor atë mundësi, në anën tjetër administrata nuk ka shumë mundësi kapacitete njerëzore që t'i mbajë ato, sepse dihet është një numër i kufizuar se cili pjesëtari i administratës të ka një detyrë specifike që duhet me e bo. Edhe mendoj që këtu është tash një problematik që nuk e di nëse do duhet të sheni mundësinë se ç'është duhet të zgjidhej. Për shembull, na në si KDI në vitin 2019, në dhjetor 2019-s, në kuadër të një projekti e patëm realizuar një sondazh sepse kemi dashur me marrë sa qytetarët janë të informuar më para për mënyrat se si duhet me komuniku me deputet, edhe e dyta sa i konsiderojnë llogaridhënës deputetët pas marrjes së mandatit. Edhe donat janë goxha shqetësuese, në fakt rreth 55% e qytetarëve kanë konsideruar, në fakt kanë thonë që nuk e din asnjë metodë që mundën me komuniku me deputet. Edhe në anën tjetër i kemi rreth 60% të qytetarëve që kanë thonë që mendojnë që deputet nuk janë fare llogaridhënës pas marrjes së mandatit. Kjo është vërtetuar edhe me takimet që ne krahas ditëve të kuvendit që i ka marrë forumi, kemi organizuar edhe ne të tilla si KDI, diku për 2 vite i kemi organizuar rreth 22 takime nëpër komuna, edhe kërkesa më e madhe ka qenë kjo që deputet nuk janë llogaridhënës, dhe ne kërkojmë që ata të jenë më llogaridhënës ndaj nesh, edhe kryesisht kanë qenë kërkesa që t'u ofrohet një zyrë rajonale, komunale, ku ata vinë në ditë të caktuara, edhe komunikojnë, edhe diskutojnë me qytetarë për çështjet që ata i prekin gjatë jetës përditshme.
tash kur I shohim të dona, jo në goxha shqetësuese në raport me punën që është punë. Donë është punë I punë jashtëzakonisht e madhe nga ana e kuvendit, sa I përket transparencës, po po mungon kjo elementi I llogaridhënies. Tash për me ngri, për me siguru llogaridhënie, gjithmonë e para duhet vullnet politik. Duhet që kjo të kthehet në një farë elementi, një farë kulture politike e politikanëve që ata masit marrin mandatin duhet të jenë llogaridhënës. Edhe mendoj se më shumë se kur se sot kanë mundësi të jashtëzakonshme të lloj-llojshme se si munden ata me qenë llogaridhënës me qytetarë, me votues të tyre, dhe këtu janë forma të ndryshme, jo vetëm të profileve që ka kriju kuvendi, jo vetëm të webfaqes, është edhe Facebooku një prej metodave, po ka metoda të lloj-llojshme që po I ofron teknologjia, është vimi I hapshëm I teknologjisë sot. Ne si KDI kemi në nëntor të 2015, më fal, e kemi lansu platformën Vota Ime, që është një platformë interaktive ku ka dhona të punës së përditshme të kuvendit, gjithë trupave të kuvendit, të fillu prej kryeësisë, komisioneve, seancave, përmbushjes së agjendës legislative, përdorimit mekanizmave mbikëqyrës nga ana e deputetëve kështu. Edhe në njëjtën kohë kemi formu profilet deputetëve me dona që ata, thonë, përveç donave personale, prit nga vijnë, background-i tyre akademik, profesional, e kemi mundësu një farë vlerësimit performancës tu bazu në disa mekanizma, për shembull përpyetje parlamentare, sa pyetje secili I bën gjatë kohës, sa zgjat një sesion ose një vit, mandej sa I përket pjesëmarrjes në punime, që është një prej elementeve kështu kyçe që përvojnë detyrat bazë të deputetit, e që kuvendi gjithmonë ka pas probleme kështu të jashtëzakonshme në aspekt të një farë mungese e përgjegjësisë individuale deputetëve për të qenë fizikisht sparring kuvende, mandej edhe me dhënë kontributin e tyre. Edhe në kuadër kësaj platforme ne e patë mundësu fillimisht para se ty në funksion kjo e kuvendit si metodë për komunikim, e kemi mundësu një modul që quhet pyet deputetin, ku qytetarët kanë pas mundësi me bo pyetje, na I kemi filtru pyetjet, edhe ju kemi dërguar ato pyetje deputetëve, mandej kemi kërku prej tyre përgjigje dhe përgjigjet I kemi publiku në webfaqe. Kjo ka qenë një farë metodë ne kemi pasi shumë nevojshme. Normalisht e vetmja kështu mangësi e saj ka qenë që jo të gjithë qytetarët e përdorin Facebookun, ne s'kemi pas shumë mundësi për me bu kampanjë, me ju tregu qytetarëve që ekziston kjo metodë. Pra kemi vrejtë që kjo metodë ndoshta ju hyn më shumë punë disa grup moshave më të reja, ndërsa për grup mosha më të vjetra, më të shtyra në moshë duhet me mendu do opsione të tjera. Ndoshta janë çdo takimet fizike që e bujnë pak më të lehtë komunikimin me ta, po jo gjithmonë teknologjia hyn në punë për këtë grup moshat për me siguru një farë llogaridhënie të deputetëve ka shi qytetarëve. Sa s'po du me marrë shumë kohë, po du me përmbyll. Unë po du me dhënë kështu një vlerësim të përgjithshëm, I përgëzoj shumë administratën në radhë partë kuvendit, për ndërvitjet që kanë tregu me punën e tyre për kushtim, edhe kanë siguru këtë transparencë që ka aktualisht. Mendoj që është një prej institucioneve, mos me thonë I pari sa I përket transparencës në nivel institucionesh në Kosovë. Edhe NDI normalisht për punën që e kanë bërë të jashtëzakonshme në ngritjen e kapaciteteve, po mendoj që kemi kështu pak hise, dikush më shumë, dikush më pak, po mendoj që kështu për me pas halo më shumë progres, po edhe për me rujt progresin e arritur drejtar, gjithmonë duhet me pas parasysh që na duhet vullnet politik, është pjesa politike ajo që I shtyn përpara reformat, dhe pa vullnetin e tyre normalisht kemi me pas gjithmonë qalime por flasim për transparencën e llogaridhënies në këtë rast, por në secilin aspekt. Faleminderit. Thank you to you as well, Agnesa, for your important insights. I would like to, because many important points have been raised and mentioned, but I would like to share a bit of more focus and also by that have your final remarks. You mentioned technology and developing and utilizing platforms to increase not only the internal communication of members of the parliament, the work of the parliament, but also the outward communication with having citizens getting more engaged with the work of the parliament. I know that starting with the parliament, they've been very open to partnering and working together with a lot of other stakeholders from the civil society and other institutions to embrace as much, since it is the theme of our conference, this digitization processes. So I would like once again to start with you, Shipe, to tell us more about the future plans of the assembly, the parliament on using more technology to boost or
enhance the civic engagement in your work? Faleminderit shumë Arjan. Faleminderit edhe Afroditës për përmbledhjen dhe pjesën e kritikës pozitive që potencoi Agnesa. Dhe ky bashkëpunim do të thotë nxjerrë në pa shumë segmente të cilat e bujnë administratën më të përgjithshme, jo vetëm në aspektin e punës teknike, po të mendimit të zhvillimit të politikave, mendimit strategjik dhe zhvillimit më temë të punës së kuvendit në mënyrë që të zgjedhurit e popullit të kenë fokus qytetarin dhe të janë në gjendje në çdo kohë të përgjigjen për pyetjet e cilat i ofrohen. Në planet e kuvendit, përveç programit që kemi bashkë me ju, një platformë tepër ambicioze që quhet e-participation, një platformë e ideume që të shërbej si forum direkt me organizatat e shoqërisë civile, të cilat duhet të derivojnë prej konferencës vjetore që thjesht na veç po e ideojmë bashkërisht një diçka të tillë, dhe shoqëria civile të përcaktohet në 3 deri në 4 tema të kyçe, të cilat dëshiron të zhvilloj bashkë me Kuvendin e Kosovës në nivel institucional. Dhe forumi të jetë bardhësi kryesor i mirëmbajtjes dhe mbajtjes gjallë të platformës dhe njëkohësisht organizatat e shoqërisë civile, të cilat janë pjesë direkte e forumit për transparencë parlamentare, çështjet të cilat duhet të adresohen në nivel të kuvendit, të përdorin edhe mekanizmin e forumit si mekanizëm filtrues për të gjitha informatat, mosmarrjes së informatave, përgjigjeve, mungesës së përgjigjeve dhe adresimit të tyre dhe thot në përmirësim të gjithë procesit para qytetarëve. Forumi është mekanizëm në cilin jemi bashkë të gjitha. Patëm edhe më herët panelistët paraprak, e nxorën panelisti, njëna nga panelistët paraprak është edhe anëtare e forumit për transparencë. Organizata fol është pjesë si organizatë është pjesë e forumit, do të thotë, dhe adresime të tilla ku forumi duhet të reagojë, do të thotë janë adresime të cilat duhet t'i adresoj tek forumi, sepse forumi ka këtë mandat. Është trup i themeluar nga kryesia e kuvendit dhe llogaridhënia kthehet prapë te kryesia e kuvendit. Dhe të gjitha organizatat e shoqërisë civile duhet të shohin një mekanizëm përgjithës brenda institucionit të kuvendit që i përket aspektit substancial, do thotë ku preket substanca e punës së kuvendit, aspektit të transparencës ku institucioni është zëtuar që do të jetë transparent në raport me qytetarët, edhe aspektit të llogaridhënies dhe përfaqësimit ku deputetët, shoqëria civile dhe administrata apo dhe partnerët ndërkombëtar kanë të vetmin rol të shtyjnë agjendën e kuvendit përpara. Dhe unë mendoj të thotë që platforma i pjesëmarrja do të jetë një nga to. Do të jetë një platformë e cila do të vuhet në funksion dhe në shërbim të gjithë qytetarëve. Sigurisht dhe platforma Vota Ime do të thotë ushqehet me të dhëna nga vetë kuvendi i Kosovës. Bashkëpunimi që është me NDI dhe progresi është rezultat i të gjithë edhe i NDI, po edhe i KDI-s, edhe i krejt partnerëve të tjerë që punojnë, që përkrajnë kuvendin e Kosovës, tjetë ky sot që është. Ajo që është pak më shqetësuese në raport me qytetarët dhe në raport me nivelin e llogaridhënies dhe çështjet të cilat po adresojmë tutje, do të thotë si plane të reja, është të dhanat dhe pyetjet parlamentare të bazuara në të dhana shtetërore. Dhe në këtë drejtim kuvendi ka një iniciativë të re, të cilën prej 2022 nis me Universitetin për Biznes dhe Teknologji për krijimin e një statistical hub, ku agjenda 2030 e shndron në të dhëna digjitale.
Informata shndrohen të dhëna digjitale dhe deputetët do të kenë mundësi në baza mujore të marrin informata në nivel shtetëror se çfarë po ndodh me përmbushjen e agjendës. Sigurisht Agenda 2030 është agjendë zhvillimore dhe ky është roli edhe i kuvendit që të përcjellë agjendën zhvillimore dhe Këshilli për Zhvillim të Qëndrueshëm që është pjesë, do të thotë, ku bën pjesë edhe pjesëmarrja e organizatave të shoqërisë civile, ku bën pjesë edhe transparenca, llogaridhënia, janë përgjegjës për t'u përgjigjë kësaj agjende. Një iniciativë tjetër që ka kuvendi për t'u përgjigjë thirrjeve digjitale dhe adoptimit të thirrjeve digjitale është edhe një program tjetër që do të nisë me OSBE-n vitin e ardhshëm, që është qendra inovative brenda kuvendit, po e quajmë si Innovation Center of the Assembly, dhe një qendër e cila do të flet për inovacionin brenda kuvendit, inovacionin jashtë kuvendit, inovacionin në konceptin e mbikëqyrjes parlamentare dhe mundësive të reja që kuvendi të përqafojë agjendën digjitale dhe t'i nënshtrohet një sistemi të tillë. Sepse si koncept e kem më të vështirë ta adresojmë, po në anën tjetër si koncept ne po e përqafojmë në baza ditore. Fatbarësisht sot patëm edhe një grup jashtëzakonisht të madh të stafit të kuvendit, të cilët u certifikuan përmes një trajnimi që kishin me Qendrën e Inovacionit në Kosovë, Qendra Inovative e Kosovës, ICK-ja. Dhe pam të thotë që stafi i kuvendit dhe stafi i grupeve parlamentare janë aftësuar për përdorimin e infografikëve, video, mediave sociale dhe ai grup mrin të thotë që në një material 20 faqesh ta kthejmë një fotografi të vetme dhe të lexueshme edhe për qytetarin, po edhe për stafin e administratës. Kuvendi i Kosovës në planin e saj strategjik vitin 2025 e ka të shpallur si vit të teknologjisë informative dhe në këtë drejtim ka angazhim të jashtëzakonshëm edhe nga vetë stafi i administratës, nga përkraja politike që kuvendi gëzon, fatbarësisht në pjesën e transparencës kemi fatse, kryetari i kuvendit ishte një herësh edhe promotori i parë i zhvillimeve për pjesëmarrjen e shoqërisë civile në punën e kuvendit, thotë ishte edhe them bashkëhartuesi deklaratës për bashkëpunim dhe partneritet me organizatat e shoqërisë civile dhe një përgatitje e tillë prej anës së kryetarit e bën të mundën edhe më të qasshme edhe më të lehtë informatat parlamentare të transmetohen në kohë rekorde. Dhe me qenë se viti 2025 është i dedikuar si viti teknologjisë informative, unë mendoj të thëtë që bashkë edhe me partnerët tjerë, po krijojmë sisteme, kemi një sistem të ri që po quajmë low data për kuvendin, është një sistem shumë tepër i avancuar, do thotë ku ligjet të cilat nxjerr kuvend, ligjet të cilat miraton kuvendi përkthehen në metadata, do thotë, dhe është e lehtë dhe e qasshme për secilin qytetar. Ky program konsiderohet të përfundojë në fund të vitit 2022, por do të jetë i qasshëm për të gjithë publikun. Gjithçka që punon kuvendi është në shërbim të transparencës dhe llogaridhënies. Unë bëj pjesë në administratën e kuvendit dhe deputetët konsiderojmë që kemi partner në këtë proces. Ne duhet luajmë edhe rolin e përkrahësve direkt të tyre, sepse jemi pjesë edhe e forumit, por derisa jemi pjesë e forumit për transparencë, deputetëve kemë të drejtë t'ju bëjmë dije atu ku kuvendi nuk është mjaftueshëm transparent, atu ku na mungon llogaridhënia e plotë dhe atu ku duhet të intervenohet për të përmirësuar imazhin e kuvendit të Kosovës. Prapë them, organizatat e shoqërisë civile janë organizatat të cilat kanë rol kritikues. Ne kritikën e marrim gjithmonë në aspektin pozitiv, do të çdo kritikë është e mirë se ardhur, sepse bën të mundur që ne të jemi më proaktiv në punën tonë, të reagojmë edhe më shpejt,
po në anën tjetër tjenë edhe një zë I jashtëm I deputetëve për një mbikëqyrje më të mirë, që llogaridhënia të rritet në nivel institucional dhe ajo që transmetohet pastaj në Kuvendin e Kosovës jetë më e qëndrueshme dhe më e ballafaqshme me qytetarët. Do të thotë Kuvendi e tha Afërdita ka planin e transparencës, do të ketë aktivitete sa I përket mos ta përsëris Afërditën. Synojmë të kemi këtë statistical hub, synojmë të kemi qendrën inovative, synojmë të jetësojmë platformën I pjesëmarrja dhe në 2025 ta përmbyllim këtë epokën digjitale brenda Kuvendit dhe sigurisht I shërbejmë edhe agjendës së gjelbët. Faleminderit. Thank you a lot, Shibe. I also believe that by then, by utilizing such platforms, digital solutions such as APS Maria, you will achieve such goals. Without further ado, I would invite also to have insights from Afrodita and Agnesa, but to remind you that we're in a short time limit, so please be brief. Quickly, shumë shkurt, me të drejtë Agnesa ngriti çështjen e mungesës së llogaridhënies. Edhe është shumë rëndësi të cekët se edhe pse transparenca determinon, do të thotë janë lidhen me në momentin kur ke një proces transparent, llogaritet që edhe llogaridhënia të jetë aty. Fakti është që në këtë aspekt duhet shumë punë. NDI është të përkushtuar të mbështesë Kuvendin në hartimin e një kodi të etikës. Në fakt forumi në mandatin e kaluar ka iniciuar diçka të tillë, megjithse është një çështje që pritet momentin kur rregullorja e Kuvendit të aprovohet, shpresojmë që së shpejti, atëherë forumi do të iniciojë hartimin e një kodi të etikës, e cila do të parashihet të jetë me standardet ndërkombëtare dhe kështu mendojmë se me implementimin e një kodi të etikës, me implementim të mirëfillt, bashkërisht me hapjen dhe transparencën, atëherë mund të themi se pjesëmarrja qytetare, besueshmëria e qytetarëve ndaj institucioneve është në nivel të duhur, aty ku dhe synojmë të mbështesim Kuvendin. Sa I përket digitalizimit, Shqipe e përmendi sot madje pak më herët patëm ceremoninë në Kuvend, ku diku më shumë se 20 staf të Kuvendit janë trajnuar në vizualizimin e të dhënave, pikërisht për të ofruar informatë sa më koncise, më të shkurtë. Tani më nuk ka interes që dikush të lexojë 3-4 faqe për me marrë një informatë ose për me pajisë me informatë. Kështu që po mendojmë që në të gjitha këto pushat ku Kuvendi identifikon nevojat në ngritje të kapaciteteve të stafit, jo vetëm të administratës, po flas edhe të stafit të grupeve parlamentare, NDI është e gatshme të gjejë edhe mënyrat, edhe praktikat më të mira në vend të dalë të përkrah këto nevoja. I'll just leave it to you. Faleminderit Ariona. Unë po tentoj me qenë shkurt. E para mendoj që pandemia ndoshta një prej e vetmja e mirë që ka qenë pandemisë është që na ka treguar që edhe armja, po e tashmja gjithsesi po dhe armja janë teknologjike. Edhe mendoj që edhe na ka mësuar një farë forme me u gjendë në situata të jashtëzakonshme, ku nuk kemi mundësi me qenë fizikisht, edhe na duhemi me përdorë gjithsesi teknologjinë. Ajo çka ka ndodhur, mendoj që e ka shpërfaqur një problem pandemia te Kuvendi është që infrastruktura ka qenë, po s'kan qenë rregullat, normat juridike brenda rregullorës që e ka pamundsuar Kuvendin me funksionu edhe online, me përdorë krejt mekanizmat teknologjik që I ka në funksion edhe në dispozicion me I përdor. Tash çka mendoj që Kuvendi duhet bëj, krahas krejt projekteve që I përmendi Shqipja, që padyshim unë s'kam dilemë që do t'i zbatojnë edhe do të mrinë me kriju krejt këtë me përmbyll procesin e digitalizimit deri në vitin 2025 me plot sukses. Edhe normalisht mendimin ton, kritikat që I përmendi Shqipja që do të jenë normalisht pjesë e krejt procesit, po dhe ndihme së brendshme nga ana ekspertizës, kushdo që ka atë ekspertizë, të fillu prej Open Data Kosovo. Mendoj që është e rëndësishme që të
theksohet kjo çështje që kuvendi ka nevojë që këto mekanizma, këtë infrastrukturë që e ka kriju teknologjike ta normojmë brenda rregullores punës, mënyrë që kur të vijë mundësia edhe prej tash, po gjithmonë ta ketë si mundësi që ta përdor atë infrastrukturë, sepse nëse veç ekziston një infrastruktura dhe nuk kemi norma juridike brenda rregullores, nuk kupton që ato janë të pashfrytzueshme. Kjo ka ndodhur me kuvendin 2 vitet e fundit prej kur ka filluar pandemia, ju e keni pa, besoj publiku e ka pa që kuvendi ka pas pamundur me funksionu gjatë kohës, sidomos pjesën e karantinimit ku s'ka pas mundësi mu mbledh sepse numër shumë i madh i deputetëve dhe ka pamundsuar edhe kështu jetën parlamentare. Kështu që mendoj që kuvendi duhet ta ketë këtë parasysh. E tha dhe Shqipja jemi sot shënon edhe 20 vjetori i konstituimit legislaturës parë, edhe jemi në proces draftimit rregullores së re të punës ku po përfshihen, janë duke u mundu me u updateu bajagi shumë këto praktikat parlamentare, tu marrë për bazë praktikat e mira parlamentare nga parlamentet e tjera të rajonit Evropës edhe më gjerë. Edhe mendoj që është krahas kësaj është shumë e rëndësishme të thonë normohen këto që të ka mundësi kuvendi t'i përdorë të ardhmen, pra t'i vendos në funksion. Edhe normalisht një edhe si po pajtona me Shqipen që roli i shoqërisë civile përveç që është jap kritika kështu konstruktive, mendoj që ndoshta është roli jonë që të bëjmë vazhdimisht presion nga te pjesa politike, sepse për pjesën administrative nuk besoj që ekziston ndonjë problem, po me pjesën politike që na të shtyjmë të krijojmë të bëjmë sa më shumë presion të pjesa politike që ta marrin shumë seriozisht këtë proces edhe ta vënë në funksion, jo vetëm ta krijojnë infrastrukturën edhe të mbetet pa u përdorur, po ta vënë në funksion sepse kjo është e tashmja, po gjithsesi edhe ardhmja. Faleminderit shumë. Yes. Kisha dashur me shtu diçka edhe te Agnesa kur jemi te pjesa te koha e karantinimit. Fatkeqësia më e madhe në gjithë këtë proces është që kuvendi i Kosovës, do thotë shtetësia e Kosova si shtet nuk është anëtare e organizmave më të lartë ndërkombëtar. Thotë vetë insistimi që ne të bëhemi pjesë e OGP-s me gjithë këtë vullnet prej anës tonë edhe me gjithë atë hezitim prej organizatës është, meqense ajo është një format jo formal, do thotë nuk është format formal, të lënë me shpjegu do thotë cilat janë ballafaqimet që përballesh si institucion. Dhe e dyta që kuvendi i Kosovës nuk është pjesë e IPU-s. Në kohën e karantinës, në kohën e shpërtimit të Covidit, të gjitha parlamentet botnore kanë marrë rregullat dhe informatat e sakta se cila platformë do të përdoret për komunikim online, si do t'i qasen komunikimit, cila do t'jetë mbrojtja të dhënave dhe e drejta e votimit në format online, në të cilat fatkeqësisht ne nuk kemi bërë pjesë. Ne jemi bazuar vetëm në rregullorën e kuvendit, e cila ka qenë e limituar sa i përket do thotë e pa imagjinuar dhe e pa menduar se ne mund të vijmë në një situatë kur votimi do të kryhet online. Edhe pse nga partnerët tanë ndërkombëtar kemi gjetë përgjigje, do thotë është digitalizuar komplet një nga sallat që sot i zhvillohen pjesën më të madhe të aktiviteteve N204 si sallë e pamshme. Dhe kemi marrë edhe 19 licenca të Zoomit për secilin komision parlamentar që ato komisionet të paktën dhe kryesia e kuvendit të arrijnë të zhvillojnë takime online, por e drejta e votimit ka qenë e drejtë e kufizuar dhe e drejta e votimit e ka pengu procesin e zhvillimit normal të punës në distancë, duke i kthy deputet në seancë plenare, ata të cilët kanë qenë të infektuar me Covid, ju ka hupe drejta e dhënies së votës, ata të cilët kanë marrë pjesë në kryesi, do të thotë ka dështu mbledhja e kryesisë, dhe është dashur do të thotë të paktën një vit kohë vetë si ide me e pranu që ne mund të funksionojmë edhe virtualisht me njëri tjetrin. Karantina, Covidi, përveç krejt pjesës negative që ka sjellë në shoqërinë tonë, ka kriju ide të reja dhe strategjike, sepse në të gjitha vendet e botës, parlamenti për teknologji informative ndan buxhet 5 deri në 7% të buxhetit ndan për teknologji informative. Dhe 5 deri në 7% të buxhetit, 5 deri në 7% të stafit i ka staf të dedikuar për teknologji informative.
Dhe kjo do thot duhet jetë edhe insistimi i jonë si pjesë e forumit, që ne të bëjmë më shumë presion edhe të kryesia e kuvendit, edhe të deputetët, që kuvendit të ketë përgjigje digjitale, duke përdor platformat të cilat i kanë në funksion, duke zhvillu të reja, po edhe duke pas staf shtesë në mbështetjen e gjithë këtyre funksioneve. Thank you to all of you, dear esteemed panelists, for your insightful contribution to this session. It was my pleasure to also be here with you and listen to your work, efforts, and what has been done, and what you just mentioned that will be done in the near future sounds promising, and the future seems very bright. Thank you. I would like to conclude here the last session of today's conference, and for the final remarks, I invite the Executive Director, Bleta. Actually, I want to invite Open Data Kosovo team here on stage, yes. Hi, Dinner. Because all this amazing work is because of this amazing team. So that's why I invited you all here to together conclude this successful annual event. It was amazing, and I hope we managed to transfer all this energy and knowledge today virtually with all the audience. So thank you once again, ODK Rocks. Thank you. Thank you. Thank you.